Schule Play Peer Creation. Një basket. Faleminderit. Nga zotri Ahmed Zeka, pra dhe njëri jam dhuruar këto dhurata. Katra vazhura prej Peer Creation. Një basket me çmim prej zotri Ahmed Zekës. $100 kish në zarf prej zotris Ben dhe zonjës Liliana Risilia. Të nderuar mysafir, tre bileta janë për $5. Mos u mbisni momentin. Do shta, kush do të ishte vogëlusha e vogël? Na bashura nga që ponë një frikojë.
shumë i afër, 51, 33, 53, 51. Ora Arbet. Hajde zonjusha, Alfredi. Voglusha e bukur me kacurila që është shumë simpatika e voglusha. 33.